për fajsuesi dinastis Curi, Mark Curi, për 17 vjet ka qenë kampion kombëtar i mundjes klasike për peshat e rënda. Për forcën dhe talentin e tij në këtë fushë të sportit, ai raditet në listën e sportistëve më të mirë të vendit, duke bërë krenar jo vetëm familjen e tij, por edhe pukën. Për shumë vite, Marku e përfaqësoi Shqipërinë me shumë dinjitet në sportin e mundjes në aktivitetet e ndryshme ndërkombëtare, duke fituar edhe ndaj kampionëve europian e olimpik. Ai mban titullin mjeshtër i merituar i sportit dhe jeton tashmë në Tiranë. Momenti emocionues ka qenë dalja për herë të parë kampionit të vendit. Takimi i parë me ekipin përfaqësues. Është një moment që paja e promovet nuk mund ta shpjegosh, më thanë ishte përgjegjësi shumë e madhe. Në vitin 1973 shkojmë në Helsinki, Finlandë, kampionatin europian të murnjes. Aty ne bëm një deklaratë zyrtare për arsyet politike të kohës që ne me 7 vende pjesëmarrëse nuk u ndeshim. Pjesëmarrja ishte 24 shtete. Ne duke qenë një ekip i ri që merrshim pjesë, më thanë për herë të parë, përshtypja e gjithë specialistëve dhe gazetarëve ishte shumë e lartë për nivelin që treguam atë. Unë ndeshjen e parë bënë me kampionin e botës dhe huma në kamp 2-1 me vlerësim pikësh të arbitrave. Ndeshjen e dytë e fitova me një kampionin e Turqisë, ndeshjen e tretë kisha me një kampionin e Spanjës, që ishte i nivelit shumë dobët, përse për arsye politike nuk mund të ndeshim. Në qoftë se unë do ndeshja, ishte sigurt që do hyshën treshin finalistë.